Deputeti i qarkut të Lezhës, Eduard Ndoca, i ka dërguar një letër ambasadorit të Shteteve të Bashkuara në Tiranë, Donald Lu. Në letrën e hapur për kërcënimin ndaj tij drejtuar ambasadorit, Ndoca i shpjegon arsyet se pse vendosi të shkruaj publikisht ambasadorit amerikan Donald Lu. Sipas tij, shqiptarët i ka plakosur frika si në kohën e regjimit Hoxha, por me një ndryshim të madh, thot Ndocaj, në atë kohë kishte një regjim totalitar, ndërsa sot kemi një pushtet që ka lidhje të ngushtë me mafian, e përmes mekanizmave mafioz shantazhon qytetarët, e këdo që guxon të thotë e të mbrojë të vërtetën. Pasi denoncova dhe kritikova marrin peng të PS-s Lezhë procesin zgjedhor, vetëm pak orë më vonë u morë nga të gjithë mediat, duke u publikuar. Marr një telefonat kërcënuese të tipit mafioz. Kjo telefonat më erdhi nga persona që kanë lidhje me pushtetin e siç duket kanë qefë edhe krimin. Me persona që më kanë kërcënuar dhe tashmë kanë bërë edhe denoncim në organet përkatëse, duke më pasur kur dhe kur përplasje personale apo për motive personale. Pra unë jam kërcënuar për shkak të detyrës si deputet i Republikës së Shqipërisë. I nderuar ambasador Lu është e turpshme dhe rrezikshme në të njëjtën kohë që sot politika shqiptare ka lidhje të forta me grupet mafioze dhe grupet mafioze kanë lidhje dhe interesa të ngushta me politikën. Shqipëria sot duke u nisur nga ngjarjet e vitit 2015 dhe me këto që po ndodhi në fillim të vitit 2016 janë të rënda, të rrezikshme dhe dëshmojnë rreziqet reale që i kanosen shoqërisë, politikës dhe pushtetit. Duke vijuar më tej, Ndoca i thekson se Shqipëria ka nevojë për një proces të thellë dekriminalizimi, për një reformë serioze në drejtësi dhe po ashtu për byron e hetimit.